Radhët e gjata janë rikthyer në kapshtice dhe pse mbrëmjen e së premte situata ishte normalizuar. Janë qytetarë të shumë të cilët pas pushimeve kërkojnë të kthehen në shtetin fshin ku kanë dhe vendet e punës. Mes tyre ka edhe shumë fëmijë të moshuar. Drejt kapshticës mëngjesin e sotëm janë drejtuar edhe emigrantë që nuk ja dolën dot të qëndrojnë në Kakavi. Isha dje në Kakavi, kam ndenjur 24 orë me një gocën. Dhe sot u detyrova, kam udhëtuar gjithë natën, kam ardhur këtu. Sa orë keni që prisni? Që në 7, kam dy goca brenda. Sa, çfarë moshe kanë? 3 dhe 7. Ju ka në shërbyer njëri gjatë këtyre orëve që keni ndenjur këtu? Kush do na shërbej? Jo. Kam 6 orë. Çfarë do bëjmë? Do kalojmë sot apo do rrim këtej? Si po i përballoni situatën? Mos e pyet fare, pyetni Edin, si tregon më mirë. Po këtë datë se thonë vazhdoj punën. Dhe po skalova sot, pastaj jemi në karantinë. Nga ora 6 e mëngjesit. Edhe tani. Si po i përballoni situatën? Po shoh që jeni të shoqëruar me fëmijë. Durim, çfarë bëjmë? Asi gjë, po presim. Pritje. Vështirë, po presim. Do të dim se ç'bën. Keni marrë ndonjë ndihmë ndërkohë për fëmijët? Jo, jo, asgjë. Është shpërndarë ndonjë gjë? Asgjë. Nga ana tjetër, kushti që qeveria greke ka vendosur për karantinimin shtatëditor ka bërë që të shtohen radhët. Kemi 3 orë. Tani po lëvizin më ndryshe që tani. Si po i përballoni këtë situatë? Kemi marrë ujë. Sa të bën? Ndërkohë keni marrë ndihmë? Jo. Në 6:30. Tashi grekus po në shqitaj, s'pinon një zot e di. Si po e përvaloni këtë situatë? Nxejtë, si që shkoni. Po presëm 5 orë. Dikush mundet ketë fëmijë të vegjel, vapë, e shikon një gjbej. Juve si e keni përbaluar? Po si e kemi përbaluar, dorim se zben. Thuhet që mbas të enës ka karantinën, dorim se zben. Ndërkohë ka edhe nga ata shtetas të cilët janë të detyruar të kthehen, pasi u ka skaduar aplikimi të PL-së vendosur si kriter nga shteti. Në 24 orët e fundit në kapshtisë kanë hyrë 1356 dhe kanë dalë 4518 shtetas të huaj dhe shqiptar. Pala jon punon me 4 sportele, ndërsa pala greke punon me staf të kufizuar pasi Greqia feston festën e shënëmërisë.